Kryeministri Hristijan Mickoski duke komentuar sot deklaratën e kryetarit të Çairit Izet Megjiti në lidhje me protestën kundër gjykimit të liderëve të UÇK-s në Hag, tha se Megjiti mbështet këtë protestë për të mos humbur pikë politike. Sipas Mickoskit, vendimi i Megjitit është për shkak të presionit të organizatorëve, me mendimin se nëse nuk e përkrah do të humb pikë politike që sipas kryeministrit është vendimi i gabuar. I pyetur nëse do të ketë arrestime të atyre që ndiqen nga Serbia dhe nëse ka ndonjë marrëveshje me Kosovën, Mickoski tha se nuk bëhet fjalë për marrëveshje politike ose jo politike dhe është i qartë qëllimi i BDI-s, e cila sipas tij në këtë mënyrë po tenton të mobilizojë votuesit e saj. Ai më tej shtoi se qeveria nuk e përkrah këtë protestë, megjithatë do të ndërmarrin të gjitha masat që ajo të kaloj pa incidente. Žalam što ima i takvi koji što Më vjen keq që ka të tillë e që e mbështesin këtë proces publikisht, edhe pse sipas meje nuk ishte nevojë të ndodhte ajo, por ai është vendimi i tyre dhe nuk do të doja ta komentoja. Ne si qeveri do të bëjmë gjithçka që është në fuqinë tonë, që nga pranimi në kufi deri në realizimin dhe organizimin e këtij marshi protestues të kalojë në mënyrë më të mirë të mundshme. Për këtë janë informuar edhe partnerët tanë strategjik për të gjitha masat që do të ndërmerren dhe do të ketë edhe shtab të krizës që do të ndjek gjithë këtë 24 orë para se të ndodhë dhe pasi të ndodhë normalisht. Sigurimi dhe përcjellja e gjithë atyre që do të vinë në atë ngjarje. Kujtojmë se Megjiti në një prononcim për një media të Kosovës të bërë ditë më parë tha se në parim e mbështet protestën kundër gjykatës speciale që do të mbahet në Shkup dhe se si kryetari i Çairit, ku do të mbahet protesta, do t'jap pëlqim për mbajtjen e saj. I pyetur se a do të marrë pjesë personalisht në protestë, Megjiti nuk ka dhënë përgjigje konkrete. Ndryshe, protesta kundër gjykatës speciale e në mbështetje të ish-krerëve të UÇK-s do të mbahet më 13 dhjetor duke filluar nga ora 13 në sheshin Skënderbej në Shkup. Protesta në Shkup është e pesta me radhë që po organizohet nga OVL UÇK pas atyre që u mbajtën në Prishtinë, Hag, Tiranë dhe Strasburg.